Pas kilometrave të shumë të përshkruar rreth Kosovës me bicikleta për një kauzë humanitare, sot mundi i tyre u kthye në ndihmë konkrete për maternitetin në qendrën kryesore të mjekësisë familjare në Drenas. Fal fondeve të mbledhura nga ciklistët nga Kosova, Zvicra e Amerika dhe donatorët në kuadër të CKC-s, u bë përurimi një inkubatori dhe një shtrati të lindjes. Agim Bilali, përfaqësues i ciklizmit të Kosovës për fëmijët, thotë se kjo iniciativë filloi në vitin 2014, qysh nga atëherë janë grumbulluar rreth 170.000 euro. I falenderoj edhe Mark Dixon edhe Thomas Flaganagan për këtë iniciativë, diçka dhe më thonë është e papërshkrueshme, që kemi arrit dikon rreth 160.000-170.000 euro me mbledh dhe prej vitit 2014 e deri sa po flasëm, kështu që gjithë tash 5-6 vetë që kanë marrë pjesë 2014, kemi arritën dikun rreth 50 vetë që marrin pjesë çdo vetë. Bilali thekson se si organizat më shumë është fokusuar për të mbështetur shërbimet në pediatri dhe neonatologji në vend. Këto kontribute janë shumë të rëndësishme, sidomos se ne jemi të fokusuar në pediatri, në spitalet pediatrike dhe neonatologji, ku ka gjithmonë ka kërkesa, ka çdo vit ka pas domethënë kërkesa të ndryshme, ku sipas mundësive na sa kemi pas mundësi edhe sa kemi arrit me rritjen e fondeve, kemi arritën pavarësisht listës që kanë bërë, se kanë qenë ashtu edhe voluminoze, po kemi arritur me ato kryesore që mi donacion, kemi filluar organizimet, rrugët paka shumë i dina, po hala nuk kemi vendosur kështu saktë cilat, po edhe për spitalin nuk kemi vendosur se këna me ndihmu si vjetë, po sipas gjitha gjasave Prishtinën se e kanë do listë këgja kanë do kërkesa pak ma veçanta. E drejtori i QKMF-s Ismet Bogiqi tregon se sa i rëndësishëm është ky donacion, pasi inkubatori dhe shtrati i lindjes do të përmirësojnë ndjeshëm kujdesin për nënat dhe foshnjat. Kjo pajisje është e rëndësishme, se fëmijët prematur, se duhet mi transportu. E dim që na klinika e ka një inkubator mobil, mirë po na kena lypa si standard me pos inkubatorin transportus si prematurët, nëse kanë nevojë për shkak temperaturës trupore dhe këtë do të transportohen në klinikën, qendrën klinike universitare të Kosovës, edhe na nuk kemi hezitojmë edhe nuk banohem me përcjellje fëmijët e posalindër që ka nevojë me përcjellje me ujë temperaturë konstante. Mamia kryesore Selvete Nishori tregon se në këtë institucion kanë lindur edhe figura të njohura si këngëtarja Rita Ora dhe vajza e ish-presidentit Rugova, Teuta Rugova. Në këtë maternitet ka lind edhe këngëtarja e madhe Rita Ora, në këtë shtratin këtu, mrapa, edhe ka lind vajza e ish-presidentit Ibrahim Rugova, Teuta. Në këtë maternitet kanë lind ato dyja shumë kosovar që u mbyll ginekologjia në Prishtinë, dera e parë që kanë ardhur pacientat materniteti i Drenasit. Shumë është e rëndësishme se kjo aparatura që ka ardhur, kjo është për bartjen e foshnjeve që më mbajt temperaturën konstante derisa transportohet në klinikën pediatri. Që në raste lindin para kohë që kanë e problem shëndetësor, na e qojnë me këtë transport që mos mjora temperatura e bebave, që përcillet me temperaturë të sallës, me atë temperaturë përcillet edhe në klinikë. Menaxheri i fondacioneve të AMC-s Fitim Sadiku theksoi se është edicioni i 11 që organizohet me ciklistë vendor dhe ata ndërkombëtar. Nga edicioni 11 të CKC-s janë grumbullu fonde në falë vullnetit të ciklistëve vendor dhe ndërkombëtar, dhe këto fonde janë dedikuar për QKMF-n Drenas, përkatësisht për maternitetin, ku kemi siguruar një shtrat të lindjes dhe një inkubator. Mendojmë se këtë donacion përmirëson shërbimet shëndetësore për nënat dhe fëmijët dhe njëkohësisht mund të shërbejë si një nxehtës për rritjen e numrit të lindjeve në QKMF-n Drenas. Në këtë përurim nuk munguan as nën kryetari i Drenasit Arben Shala dhe drejtoresha e shëndetësisë Kaltrina Qerkini. Në emër të stafit personelit shëndetësor në këtu, dëshiroj t'ju falenderoj shumë për këtë donacion kaq të rëndësishëm për komunën tonë. Sigurisht që këtë donacion është i nevojshëm edhe veçanërisht për këtë qendër e cila ka një histori të veçantë gjatë viteve 90.
Faleminderit shumë. Kjo është një aparaturë e cila I duhet qytetarëve tonë edhe një herë faleminderit shumë. Prej si kam fillu veç kam përuru gjanat mira, kështu që ju falenderoj për zemërsisht për gjithçka, për mundin dhe për kushtimin e ju. Mu më vjen mirë edhe njëna shumë krenare që komuna ju po veçohet për mikpritje, për punë të palodhshme, për suksese. Përmes solidaritetit, kjo iniciativë po vazhdon të sjellë ndryshime konkrete në shëndetësinë e vendit, duke ndihmuar që foshnjat dhe nënat të kenë kujdes më të mirë.